Durrësi mbetet një nga vendet më të preferuar dhe më të frekuentuar gjatë fundjavës, në mënyrë të veçantë via bregdetare. Dielli ngrohtë ka rikthyer vizitorët edhe në zonën e plazhit. Ndonse jemi në pranverë, mund të takosh lehtësisht qytetarë që kanë zgjedhur të pushojnë gjatë kësaj periudhe. Kaltërsia e detit dhe qetësia që të ofron plazhi në këtë stin janë mbreslënëse. Ka gati 10 ditë kam marrë nga jashtë, nga Italia. Gjithmonë vi në këtë periudhë, rri një 2 javë dhe kthehem, pa pasaj vi nga muaj gusht. Buz detit edhe ajri më i pastër edhe më i mirë për njeriu ky është. Të shofish këte nuk ka një pjesë lek palës se sa, si të shohim diku tjetër për shembull, ai ministri Blendi Klosi, ku ishte diku andej, gjithë ajo pjesë lek. Do sa këtu shumë bukur, është vendi bukur, vendi qet, njerëz shumë të mirë. Një fjalë urt thot, afër detit, afër mbretit. Por për banorët e kësaj zone do të thotë edhe afër problemeve. Për mikrofonin ton, tregojnë se duhet të bashkëtojnë me to dhe që prej vitesh nuk po marrin zgjidhje. Ndër më kryesori mbetet pushtimi i hapësirave publike. Ne jemi banorë të plazhit dhe këtu shëtisim çdo ditë, jo sot. Plazh publik, ku ka? Gjithë e bëjmë plazh privat, po publiku, ku do shkoj? Ku do shkojmë ne, që s'kemi të paguaj? Edhe gjelbërimi, ku ka gjelbërim? S'ka një stol të ulet, të ulesh, të pushosh, nuk e di. Ndriçim, nuk ka. Ne dalim natën, po këtu s'ka ndriçim. Në të njëjtën kohë, prania e qenve endacak në këtë zonë ka shënuar edhe episode të pakëndshme. Për plazhin, për pastërti, mirë, po më për qend, na mytën, jemi familjar këtu, dalim mëngjes edhe mëzdite dhe kemi shumë frikë me dalë. Qend po, na mytën, vjetë më kanë hangër. Po, këte kanë hangër. 10 qenë, jo pak, po 10 qenë. Të shte unë nuk e di, ta një gjoj, bashkia, kush e ka këte, të marri masa për qend. Edhe pse sezoni veror nuk ka trokitur, për te i këtyre problematikave, bregdeti ishte i mbi populluar gjatë ditës së sotme. Dikush ka zgjedhur të marrë rrezet e para, fëmijët luajnë me njëri tjetrin, të tjerë shëtisin, të rinjt preferojnë të merren me aktivitet sportiv, ndërsa familjarët të konsumojnë kafen e këtij mëngjesi. Ndonse problematikat nuk mungojnë, plazhi i Durrësit nuk është braktisur, pasi mbetet një hapësirë që ka vend për të gjithë.